Se janë do fjalë që përngjojnë edhe në gjuhën serbo-kroate. Na që kemi jetu këtu në Prishtinë në Kosovë, e dim edhe. Ama s'u ba merak, se ane ka fjalë turke sa duhet. E, pro. E greke, që, kur italiane. Kur ka shku një Kosovar në komunë. A, edhe unë do të thami barcaleta. Ha? Edhe unë du me thënë barcaleta. Apo, super, mirë që po dishin barcaleta. Shkon shqiptari në bashki, në komunë aty, edhe kërset në derë, ai rojtari, ai që punon aty në kështu në komunë i Tetovës, që ta e bo, Shtaje be, shtaje! Shtaje i bjen... Shty, ha? Me shty. Po, shty, po. A shtaje sërbisht i bjen, çka ki? Po. Çka u bo? Po. Edhe ai thot, o vlla, po unë Kosovar jam, jam në Tetovë, mos më fol sërbisht mua, dhe ai i Kosovës, ka menu që mi fol sërbisht. Sa e bo, të e bo shtaje, kishë shtaje derën. Ma ne e kanë vra. Ishte një herë një shqiptar i Kosovës, në Shëngjin, tashi fut në plazh aty në det, ba deti, La, e dal, e kishte marrë uria shumë, thot, po haj diçka. Edhe del, e shikon aty një pizzeri, thot, a po ma bani diçka me hangër? I thot, ky i Shqipërisë, i thot, ne thot, bëjmë pizza. A një thot pizza, çfarë rëndësie ka, veç bëma diçka. I thot, tashi pika, pika zhegut, aty vapë, vapë e madhe, i thot, po ti thot, pizza, thot, është e nxehtë. Po e di mër, thot, se pizza e nxehtë, thot, normal pizza e nxehtë. A, thot, a don pikante? O, njeri, thot, bëma veç, thot, qa tjetë, thot, se kam uri shumë, thot, që dush ti, veç bëje. Edhe tashi ky ja bën me sallam pikant, e pica e nxehtë që shtu në fund, i thot ky thot si duket po i pëlqen pikante, i shti dhe tabasko. Kështu e tabasko e merr ky Kosovës, ha pak, hane pak. Bjer mër thot ujë thot se marova. E ky i Shqipërisë i thot a me gaz a pa gaz? Tash Bjer më i çakmak e çine. Dhe ma ne çakmakun thash ti ma ne flakën thash qi ma nane. Kallzo që ato me picë dhe te. Cila kja jo? Që ato e kinë telefon. Cila mëre? Ku? Në grup atë. Në grup? Po dhe? Të këta? Aaaa! Gruja pe thirr burin, se këto ma dërgoj Arsimi, zakonisht ky mi dërgon këtu në grup që e kemi atin. Gruja e thirr burin në telefon dhe e pyet, a je në qytet? Buri thot, po, në qytet jam. Ani, merrma një picë. Në Shëngjin. Buri thot, po, me çka me ta marrë? Gruja tha, me suxhuk. O, tha, me çka me ta marrë? Centin s'ta kam, ai, gjithë po. S'ka pas pare me veti. Kurse një herë tjetër, me që thamë për grue burrë, kishte shku burri ke puna edhe i kishte ardhë një dashnor grus. Tashi, një moment bje dera. Mshifu, thot shpejt, thot se burri. Ku mu mshef mër, thot, oj, vetëm gjej ven e futu, mshifu. Ça me ban ky? Shkon e ngjitet sipër dollapit. E, kishte qenë dashnori tjetër. I thot, zemër, më ka marrë malli shpirt. Hik më i thot, a je në terezi, thot se kam... Këtë janë, po, po më pres me marrë burrin, jo, thot, unë të du tani. E futet e dashnori tjetër, baba, baba, bje dera, prap. Mshifu, thot, se burri, ku mu mshef, thot, ku dush të gjej ven e futu. Mshifet poshtë krevatit ky. E tash i kishte qenë burri, herën e tretë, mo. Bje burri, thot, po ti thot tu, thot, a duhet me qenë ke puna. Ja mër, thot, çfarë pune, thot, pa e lej punën. Qysh mër, thot, pa e lej punën. A mër, thot, ajo punë shkërdhat, thot, më ka fut në depresion. E thot, e qysh me pagu, thot, këstin e makinës, thot, kena ble makinë t're. Ha, thot, se menon ai sipër. Ky poshtë, tjetri sipër, të është e një gjuhë. Thot, e thot, e po shpinë e re, thot, qysh me pagu, thot, ha mër, thot, se menon ai sipër. E thot, e po shkollën e fëmijëve, thot, qysh me pagu. Ha mër, thot, se menon ai sipër. Ai del ai sipër, thot, nanën ta qifsha, pa ai poshtë, thot, ai atje poshtë, a ka me pagu në gjatë, thot, tana unë po i paguaj, thot. Aty ka menu për sipër për zotin, kështë, me të A pagu këtë që më në sen? Edhe një është që është burri tu e thirr, gruja tu e thirr një shoqe në telefon, thot, o e çova, tha, burin me ble, tha, shpageta, tha, po, tha, pas ka vdek, tha, e ka shkel kerri ka vdek. Ajo shoqja në telefon, ku, ku më e çka do me bo, tha, po bëj, tha, pasol. Ajo të e pyshë, çka do me bo, tha, s'ka vdek burri, që do m'ja bo, 6 fëmi. Edhe aty s'pasule, Çka do me bo, se ti veç pasol në shtifsha. E tashi me që jemi prapë ke kjo e njëjta gjë, burrë, grue, ushqim. Na ne kamera, veç pak se po ka dhëna vita, po. Tashi, jo mos e nal, se kjo është e bukur. Tashi, i thot, komshiu komshis. I thot, qysh thot po i ban ti thot ke në ballkon tam thot po i shikoj thot i ke do domate të mëdha të kuqe thot. Qysh po i ban thot kaq mirë thot kallxoma stilin dhe mua. I thot një gjë thot unë di ç'a baj çdo natë thot në orën 12 natës i tham grus thot e në dele ja tregon cicat thot domateve në domatet thot për një muaj dy muaj thot s'bajnë të mëdha të kuqe. Po. A po në rregull, mas janë një muaj tash thot po e bëjnë unë këtë punë. Okej, në rregull, mas janë një muaj takohen prapë shkëmben. I thot, ha thot, ça u bon, thot, a e provova atë stilin? Po, thot, e provova. Ha, thot, që janë domatet, a janë rrit? Jo domatet, jo, thot, po kastravecat, goxha mirë. Ku, ku vica komplet, mesim, a e ki edhe në një pyetje të nxehtë që të me spec? Kom unë e thash, unë kom shumë, o Hajde me motra jonë, që që është herët e bje vonë.